titlit kryesor të gazetave e mërkur 22 prill 2015, Gazeta Panorama. Për pensionistët ndryshon vendimi për kompensimin e dritave, zbardhet udhëzimi i ri i tre ministrive për shtesën 648 lekë në muaj. Dokumentet dhe afatet e reja hiqet vërtetimi i papunësisë. Job 13.000 euro biznesmenit e kafes në Tiranë arrestohet Pajtim Seriani. Gjykata e krimeve të rënda vendos 6 masa arresti me burg për Serianin dhe miqtë e tij, dy në kërkim. Ish drejtoresha e arsimit në gjyq zbardhen përgjimet. Luiza Tabaku merrte 3 deri në 5.000 euro për vend pune, i biri sekser. Takim me të rinj, Veliaj, më pak pabe, më shumë hapësira publike. Zgjedhjet lokale, PS koalicion me 42 parti, PD me 17 parti. Prostituta me sida në burg, alarm në Sarandë. Gjermania dhe Suedia kthejnë 58 azil kërkues në Rinas. Aktori humorit shuhet me Bega, Mariana Kondi donte të rikthehej. Opinion: Shqipëria në Lozan, Lozana në Kosovë. Blushi, funerali dhe Vurkoj Çajupit. Sfida e SRS të dy kandidatëve rival. Gazeta Shekulli: Policia si hiqen pikët në patent, nis sot zbatimi planit për ndëshkimin e 43 shkeljeve të qarkullimit rrugor. Masat e ashpra zbatohen për herë të parë në Shqipëri. Drejtori i policisë rrugore Mitatola tregon detajet dhe rrugën e rikuperimit gabimeve. Basha është vetëm kreu i PD-s, jo i opozitës. Kreu demokristian Nart Ndoka shprehet se demokratët shpallën emrat e kandidatëve për bashki pa konsultime, kalimin në bllokun e Smajtës dhe çfarë parashikon marrëveshja. Gjobvënia, pranga Pajtim Serianit. Pasuria, prokuroria nis hetimet për Boden. Vendi i punës 730 mjek, dentistë dhe farmacistë në provim. Nga eksodi në Ortek, premtimet nuk do të ketë gënjeshtra për votuesit. Samiti për Ballkanin, Vučić i konfirmon vizitën në Tiranë në maj. Donald Lu, SBA, nuk tërhiqemi për byron kombëtare të hetimit. Medbega, arti në zi, ndahet nga jeta humoristi i njohur. Cristiana Martina i unë, pilotja ushtarake nga Kurbini në Napoli. Ilion Lika trukuan ndeshjet, ndëshkohen tre futbolist. Gazeta Shqiptare: Balla kundër Blushit, duhet njëri për hudhër. Deputeti i PS-s e ftoi të bëhet pjesë e projektit të Rion Veliajit, fushata në Tiranë, Veliaj në vend të Baltës Mjalt. Halim Kosova takon aktorët. Mobilizim për artin, Tauland Balla nuk u mbaskon me shkrimet. Koloneli: Si ndërtuam rezidencat sekrete antiatomike të Udhëqes? Ahmet Mehmeti, shehu erdhi në skrapare, na përgëzoi. Sot hyn në fuqi patenta me pikë ja penalitetet për secilën shkelje. Demokraci made in Albania, shqiptarët nuk kërkojnë bukë por shpresë. Arrestohet për gjobvënje Pajtim Seriani dhe tre të tjerë, u plagos në atentatin te rruga e Kavajës. Edi Rama takon Vučićin, kemi projektet përbashkëta. Rrëfimi do të operojë në Tëmth, mjekët dhe Shefdiqën. Laura Vorpsi, Kartolina Merkelit dhe jeta private. Thashë themet nuk ndikojnë tek unë. Ardian Vebiu: Eseja nuk kam shpifur kundër Ismail Kadares. Studimet në Itali, notat e gjuhës për 440 aplikant. Shqiptarja.com: Polemika, procesin ndaj Sokol Ballës për një video hard. Top Channel në dilemë për pezullimin apo jo të gazetarit që të njëjtën ka të ftuar Edi Ramën. Një skem private e shpërndar ilegalisht përmes internetit mobilizon opinionin publik. Revolta e Kavajës 1990, Ramizi kemi çuar ushtrin. Paratë dyshimta që blen kompaninë e frokut. Kujtes mbi dulën dhe kasapin e peshkëpis. Zhaka Dali flet shqip. Zgjedhjet: Basha e Bozdo braktisin bashkinë për fushatën. Korrupsioni, zbardhen përgjimet e tatimorëve, po dalin bubuzhelat. Emrimet: Mësuesit në shkollat e Tiranës, ja si do të bëhen punësimet. Gazeta Dita: Çfarë po plas në Maqedoni? Pushtimi i një poste policie nga 40 njerëz të armatosur me logon UÇK, reagimet nga shkupi në shumë fronte, a është një luftë e rrem, kujt i intereson dhe kush po e nxit? Nëse jo, sa mund të vazhdojë kjo paqe e brisht? 100 vjetor i armëve kimike dhe e vërteta shqiptare. Pyetje përgjigje për rastin Blushi: Të paktën njoftoni baban e vajzës. Al Petrol rrëzon bankersin, ja si janë çmangur taksat, reagim pas një prononcimi. Shumë prej shpenzimeve të deklaruara nga Bankers Petroleum nuk justifikohen, madje në shumë raste nuk ka pranuar të dokumentojë me fatura. Udhëzimet për nisjen e studimeve në Itali. Rrëfimi i rrallit djalit të Pablo Escobarit. Juan Pablo sa e vështirë ndjes për mëkatet e Timeti. Gazeta Tema: Do amendohet ligji, majoranca stërhiqet nga biroja e hetimit. Public Enemy nga Bledi Mane: Do të arratisem me Kuksianët dhe unë. Një gjyq popullor për Sokol Ballën: Akt evolucioni, po i largohet apo i afrohet vetes njeriu? Andi Bushati: Për plasja Rama, Blushi ka shkuar aq larg sa nuk ka më prapa ktheu. Intervista: Edi Rama: Europa duhet të ndaloj që strategjit nacionaliste të prevalojnë mbi emrën tonë. Deputetja italiane të rriqet nga deklaratat për mbytje anijeve siç bën me shqiptarët. Flamuri shqiptar do të valvitet mbi kongres për Kalaren. Antena brenda familjes nga ditari demokratit Thërmia, ku t'i gjejmë votat e gonit për Grigjen? Maqedonia u sulmua nga shqiptarët e Kosovës. Gazeta Mapo: Shantazh bizneseve, arrestohet banda e gjobvënjes në Tiranë. Azil kërkuesit Hoffman në 1999 do të kthehen në Shqipëri.
Takimi me ta Graco mbështetje për integrimin e Shqipërisë. Përgjimet e plota të tatimorëve dhe inspektorëve të lirave të fatit. Të ndrosh kur nuk e çfarë të ndrosh më. Akt evolucioni po i largohet apo i afrohet vetes njeriu. Si ta bëjmë strategjin për arsimin parauniversitar më të mirë? Kushtetuesja e kthen spaletat nishanit, presidenti shkarkon dhe liron gjeneralët. Bashkimi me Kosovën, Rama, Ballkani ka vërtetuar se është vendi ku e vjetra rikthehet. Kultur Kongresi Amerikan nderon kadaren. Gazeta Shqip, shtohen taksat, shtrejnëtohen shtëpit. Qeveria planifikon aplikimin e TVSH-s 20% për pallatet e reja. Nisin diskutimet me grupet e interesit për paketën fiskale të vitit ardhshëm. Ndërtuesit tatim fitimit të ndahet me pronarin e truallit. Një profil i pa autorizuar për Nano Blushin. Kur maqedonasit na shajnë serbisht, Milo bashkohet me PS-n, Dule vendos të dalë vetëm. Rama, deklarata për bashkimin u keq interpretua. Dënime qesharake për zyrtarët që fshehin pasurinë. Arrestohet për gjobvënie miku i Emiliano Shullazit, pajtim Seriani akuzohet se i kërkoi 10.000 euro një biznesmeni. Hetimet pas plagosjes. Polici trafikant dekonspiroi dy operacione antidrog. Qeveria sfidon Eksodin me 18 kontrata pune. Tre ish futbollistë kontares në trukime. Bayern jak merret ndaj Portos, PSG bie pa rezistencë. Ardian Ndreca, besimi fetar po përdoret për qëllime politike. Telegraf, oligarkët e pushtetit nisin shantazhet ndaj kundërshtarve. Studimet dhe aplikimi për në universitetet e huaja. Samiti për Ballkanin, kryeministri Rama dhe ministri Ahmetaj diskutojnë në Bruxelles për projektet madhore të vendit. Dr. Alim Kosovat, mobilizohemi më shumë për kulturën, ndarja nga jeta e Ahmet Begës, një lajm i hidhur për artin. Profesor Përparim Kabo, një pyetje për Erion Veliaj, një zoti ish ministër, ku ndodhet mirëqenia juaj sociale? Ju lutem na e tregoni. Politik dhe aktualitet, Ilir Meta, Italia, avokati fuqishëm i Shqipërisë në BE. Loja mes Dules dhe Tavos për bashkinë e Dropullit. Deklarata e deputetes për Otranton dhe heshtja e ministrisë punëve të jashtme. Tirana Observer, prokuroria nisë hetimin për dy ish-ministrat qeverisë Berisha, Ridvan Bode hetohet për fshehje pasurie, Miqërem Tafaj për shpërdorim detyre. Gjinushi divorcohet me PS-n pas 21 vitesh, Milo zdoli dot nga Balta. Edhe PPD-një zyrtarizon daljen e vetme në zgjedhjet vendore. Velia i takon të rinjt Kosova bashkëbisedim me artistët. Majoranca nuk të rriqet, byroja kombëtare e timit do të ngrihet. Rama, deklarata për bashkimin Shqipëri-Kosovë u nxorr nga konteksti. Ndahet nga jeta aktori i dashur i humorit Mehmet Bega. Gazeta Standard, ndryshimi në ligj, dosjet e ish sigurimit të shtetit nuk do të hapen për deputetët. Doda Rama po hedh hapin e fundit për mbrojtjen e spionëve dhe xhelatëve. Ndryshimi, nga sot hyn në fuqi patentat me pikë, ja sa rrezikojnë shoferët. Samiti për Ballkanin, Rama takon Vučićin, të shohin përpara, kryeministri serb në Tiranë në fund të majit. Financat mbyllin gojen, mungon transparenca e zërave buxhetore, largohen 2 miliard euro nga Shqipëria. Trafiku, kreu i kokainës së Xhibrakës transferoi miliona euro në Tiranë dhe Panama. Kryeministri i munguar i kryeqytetit. Si merrin parat kodet që përdoreshin në telefon, përgjimet e tatimet. Miku i Shullazit arrestohet pajtim Seriani për gjobvënie. Botuesja ekskluzive e Flutra Alçka denoncon po piratojnë romanin e fundit të Hëlebek. Eksodin Europë, Tahiri e pranon, shqiptarët po ikin në masë, s'po i ndalojmë, Gjermania nuk merr në azil. Dosja me SMS-t, si merreshin mira euro në lushnjë për një vend pune si mësues. Gazeta 55, droni i Ramës është Vučići. Zoti Velia, kompjuterët e vjetëve dhe të Eksodit do i prishësh apo do i marrësh me vete, ditët e fundit ministri të Eksodit. Sali Berisha, qeveria po mirëpret dhe po e nxit vetë Eksodin. Ambasada e SBA-s, të respektohet kushtetuta, ligjit hartohet në mënyrë gjithëpërfshirëse. Drejtori i spitalit Kavaj presion mjekëve, votoni familjarisht Elvis Roshin. Kongresi Amerikan nderon Ismail Kadaren, prishja e kishës së VAU të DE-s një akt terrorist. Halim Kosova, do angazhohemi për t'i dhënë më shumë hapësirë artit dhe artistëve. Koajon, Rama Vučić pakti i fshehtë. Kreu i shish Visho Ajazi duke dalë dje nga KQZ, konflikti Blushi Rama, historia një ndarjet pakthyeshme, Dule del më vete në zgjedhje ndoka pjesë e mazhorancës, Rama deklaratat për Kosovën janë nxjerrë nga konteksti, Byroja e Hetimit ÇBA, ligji duhet përputhet plotësisht me kushtetutën, Meta Italia avokate integrimit të Shqipërisë në BE, Velia e këshillat bashkiak më shumë të rinj, Kosova më shumë mbështetje për artin, Genci Xhixha në hetim për pastrim parash, Keler Sufia, muzika është frymëmarrje, ndahet nga jeta në moshën 69 vjeçare aktori i humorit Mehmet Bega. Gazeta Sot, majoranca rikthen byron e hetimit akuzon kushtetuesen Semer Urdhra nga Berisha, PD jep alarmin për arrestime si në Moskën e Putinit. Gjykata kushtetuese luftë qeverisë pas Tahirit, Rrozonën dhe Kodhelin i heqë të drejtën Ramës të shkarkojë kolonelët dhe gjeneralët. Amerikanët kundër modelit të Tahirit për byron e hetimit, struktura që do të hetojë kriminalët dhe zyrtarët e lartë duhet përputhet me kushtetutën. Gjob 13.000 euro biznesmenit kafes, arrestohet miku i Shullazit, pajtim Seriani dhe bashkëpunëtorët e tij. Operacioni në orë dhe vona të mbrëmjes. Universitetet denoncojnë tek ambasada shkatrimin e arsimit lart nga Nikola, shkres kuvendit për të marrë pjesë në shqyrtimin e ligjit. Paketa fiskale 2016 sot afati i fundit i bizneseve për dorëzimin e propozimeve në Ministrinë e Financave.
Socialistët kërkojnë përjashtimin e Blushit, paguhet si deputet socialist për bën zhurmuesin e Saliut. Raporti 90% e ministrive në terr informativ bunkerizojnë aktet dhe vendimet. Juridet Abaku përplasje me Arben Tafaj në një sintet, rritet presionin dhe Bojaxhiut për të tërhequr nga gara. Milori kthehet në koalicion me PS-n, largohet Vangjel Dule, Gjinushi i pavendosur. Spionët e sigurimit në parlament bllokojnë ligjin e dosjeve, bunkerizohet informacioni, hapen vetëm me vulën e krerëve të partive. Zëri i popullit, Han, progresi i Shqipërisë në drejtimin e duhur me reforma dhe rezultate. Rama për Al Jazeera Balkans, Shqipëria është gati për hapjen e negociatave. Mogherini, angazhimi fuqishëm i kryeministrit Rama në rrugën europiane të Shqipërisë. Velia, jo politikës së Baltës, forcat politike t'i hapin këshillat bashkiak për të rinjt. Rilindja demokratike, 300 në Kapanon në 10 ditët e para të prillit 5000 larguar nga Shqipëria. Byroja e hetimit, SBA kërkon respektim të kushtetueses, paloka duan të instalojnë putinizmin. Drejtori trafikant i spitalit Kavajës presion mjekve. Artistët në krahët Kosovës, Ema Andrea, takimi sinqert. Xhixha i dërgonte para Ermal Hoxhës për laboratorin. Korrupsioni, pasuria mbi 2 milion euro e Dakos dhe masakra e betonit në Durrës. Çudia më e madhe e analistëve të pavarur, Ardian Turku, frymëmarrja e re për Elbasanin. 5000 euro për një vend pune në gjyq ish drejtoresha tabaku. Çmimi i naftës rritet me 50 lek për litër më shtrenjtë në Gjermani dhe Francë. Integrimi. Prezantohet kandidati i SMA-s Nasip Naço me Petrit Sina e Berati do të ketë më shumë punësim dhe mirëqenie. Spartak Brau, byroja kombëtare e hetimit do të ngrihet, do të merret para sy zhvendimi i kushtetueses. SBA mbështesin krijimin e byros, duhet përshtatet në përputhje me kushtetutën. Panorama Sport, spektakël i Bayernit Pep tallet me Porton, Super Iniesta Neymar leksion Ibrës. Trukimet, etika dënon 3 futbolistë, shkon në 8 numri ndeshjeve të manipuluara këtë sezon, vendimet e befasishme. Në shkollën Ilion Lika, Arben Muska dhe Ganiol Kaçuli. Idrizi, ndeshjet i trokojnë presidentët, pranojnë moral nga prostitutat. Ironia e Kaçulit, të dënojnë edhe bdantën e Bayernit. Partizani, vendim absurd, apelojnë për Muskajn. Perëndit e futbollit shqiptar, notën 10, Kupa Poker për finalen, Muka Tirana fiton në Laç, Josa e përmbysim Kuksin. Derbi dramatik, studenti e çon në finalen e 5. Champions, Vidalia del, Allegri kualifikohet Juve-ja.